Agjerimi është shtylla e dytë kryesore e adhurimeve në fen islame. Agjerimi është një adhurim që synon ekuilibrin e shpirtit dhe reformimin e tij dhe i shton forcë durimit. Nëpërmjet kësaj metode, pastrimi i agjerimit e sill njeriu më afër me Zotin, si dhe më afër nevojave të krijesave të tij. Në arabisht, agjerimi thon saum, që do të thotë frenim ose heqje dorë nga diçka e caktuar. Në terminologjin islame, fjala saum nënkupton të heqësh dorë nga ushqimi dhe pija dhe nga marrëdhëniet bashkëshortore, për te agimit të vërtet deri në perëndimin e diellit me qëllim adhurimin ndaj Zotit të Madhërisëm. Por cilat janë 10 pyetjet më të zakonshme rreth agjerimit? Jetojmë në një shoqëri multikulturore, myslimanët gjatë agjerimit përballen me shumë pyetje nga miqtë e tyre që nuk janë musliman. Ja disa pyetje që shtrohen më shpesh. Përse agjerohet? Ramazani është një nga 5 shtyllat e islamit. Kjo shumë lehtë mund të shpjegohet në këtë mënyrë. Sipas kuptimit metaforik, agjerimi është varfërie detyruar me qëllim për të vendosur barazin mes njerëzve duke refuzuar ushqim, pije dhe kënaqësi trupore. Edhe uji nuk mund të pihet gjatë agjerimit, po kafe as cigare nuk mund të përdorësh dhe çançakës, por nuk pihet as ujë as kafe sigurisht dhe duan pirësit më të mëdhej gjatë agjerimit eliminojnë vesin e tyre. Agjerimi zgjat nga agimi deri në perëndim të diellit. Për iftar ose në perëndimin e diellit duhet pasur kujdes që të mos teprohet me ushqim. Rekomandohet të konsumohet më pak por më shpesh. Pasi të përfundoj iftari, sigurisht vjen çaj ose kafeja secili sipas dëshirës së vet. Gjatë verës kur periudha mes iftarit dhe syfyrit është shumë e shkurtër prej rreth 5 orë, duhet pasur kujdes që të mos konsumohet shumë me qëllim që mund të hani në syfyr. A është e vështirë të agjerosh? Jetojmë në mjedise të përzierë dhe është e vështirë ta shohësh të tjerët duke ngrënë. Pyetja më e vështirë për t'u përgjigjur, njeriu përmes agjerimit duhet të pastrojë shpirtin e tij nga instiktet e kafshëve dhe robërimi i pasioneve të kontrollojë instiktet dhe është kjo e lehtë, vlerësojeni vet. Por a është e vështirë të shikni të tjerët duke ngrënë ushqim? Mendoj se jo. Nëse ke ndërmend të agjerosh, as pak nuk të shkon mendja të hash ushqim. Në mbrëmje zgjoheni për të ngrënë ushqim. A nuk mund të hani përpara se të flini dhe çfarë konsumohet më shumë? Po, syfyri hahet gjatë natës. Në syfyr nuk duhet të konsumohen racione të shumta, përkundrazi duhet të bëni zgjedhje të zgjuar të asaj që konsumoni, duke shmangur volumin e ushqimit. Një shembull për syfyr të shpejtë dhe me shumë kalori: bukë integrale, djath, banane, urma, bajame, ujë, jogurt, vez, fruta dhe mjalt. Nuk duhet të konsumohet shumë kafe dhe çaj, ushqimi i kripur dhe i skuqur me qëllim që më lehtë ta kaloj ditën e nesërme. Çfarë konsumoni në iftar dhe a ju vin miq? Për iftar konsumohet çdo gjë dhe nuk ka kufizime. Miqt sigurisht janë të mirë se ardhur, ndërsa vlerat e përgatitjes së iftarit nga ai që ofron iftar është shumë e madhe. Madje thuhet se kush përgatit iftar për agjerues do të ketë të njëjtin shpërblim si agjeruesi me atë që agjeruesit nuk duhet i reduktohet shpërblimi i tij. Pyetja 6. A janë rregullat e agjerimit të njëjta kudo? A agjerojnë të gjithë muslimanët në mënyrë të njëjtë edhe pse çdo vit agjerohet në kohë të ndryshme? Sigurisht, pasi Ramazani është një nga shtyllat e Islamit dhe obligimi i çdo muslimani, prandaj dhe rregullat janë të njëjta kudo dhe të pandryshueshme. Agjerohet në periudha të ndryshme kohore, sepse muaji i Ramazanit lëviz 10 ditë përpara për shkak të kalendarit honor. Kush duhet të agjerojë? Një musliman, një person i moshës madhore, një njeri i arsyeshëm, një njeri i shëndetshëm, person që nuk udhëton. Gjithashtu edhe gruaja kur nuk është në ciklin menstrual. Kush ka të drejtë të mos agjerojë? I sëmuri dhe udhëtari. I moshuari apo e moshuara që nuk janë në gjendje të agjerojnë për çdo ditë të humbur domosdoshmërisht duhet të ushqejnë një të varfër. I sëmuri, shërimi i cilit nuk pritet apo ka status të një të moshuari që nuk është i aftë të agjerojë. Gratë shtatzana dhe gratë që japin gji fëmijëve. Pyetja e 9, a ndihmojnë të varfrit gjatë Ramazanit dhe si? Përgjigja është një po, është obligim material me të cilin Islami i inkurajon muslimanët të kujdesen për të varfrit. Çdo musliman në fund të Ramazanit është i detyruar të ndajë përafërsisht 3 kg ushqim për t'u andar të varfërve, që edhe ata pas një muaji agjerim së bashku me të pasurit të gëzohen gjatë festës së Bajramit. Dhe pyetja e 10, a është i lehtë kthimi në jetën normale apo mund të ndodhë që të teprohet me ushqim për të kompensuar të humburën? Kthimi në jetën normale nuk paraqet problem pasi konsumohet aq sa duhet. Asgjë nuk humbet sepse gjithçka kompensohet me siftarit dhe syfyrit. Por problemi vetëm është se para jush është festa e Bajramit. Sigurisht duhet të keni kujdes të mos e teproni me baklava. Kjo sigurisht vlen edhe kur jeni në jetën normale.